Mirëmbrëma dhe mirëseret në vizionin e pasdites të dashur miq. Sot do të kemi plot të ftuar, ndërkohë që ne falenderojmë edhe Kosovë që fal sistemeve të trajtimit të ujit na e bën jetën më të sigurt dhe më të shëndetshëm. Ndiqni materialin për mbledhës. Fidele Resuli, gimnazisti 17 vjeçar i cili ka zbuluar se si ndikojnë aromat në shëndetin tonë. Fidele vjen sot në studion e pasdites për të na rrëfyer për të gjithë punën kërkimore, eksperimentet dhe për të na treguar për përfundimin e rezultateve. Eutanazia, ose siç e quajnë ndryshe vdekja e ëmbël, një fenomen i njohur botërisht, po Shqipëria. Në këtë takim të vizionit të pasdites me të ftuar në studio, flasim për aspektin ligjor, njerëzor, por edhe për atë mjekësor. Jemi në studio të dashur miq dhe tani do të flasim në fakt për një djalë i cili është i apasionuar pas punëve kërkimore. Ai së fundmi ka realizuar një projekt, madje ka marrë edhe një medalje. Me mua është Fedele Resuli, një student i cili do të na tregojë më me detaje gjithë projektin që ka realizuar. Përshëndetje Fedele, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit. Ti je shumë i ri në mos, sa vjeç je? 16. Je 16 dhe ti je apasionuar pas punëve kërkimore, do më tregosh pak në çfushje i apasionuar tamam? Më së shumti biologji dhe kimi. Po. Është domethënë një pasion që më ka pëlqyer gjithmonë, pastaj edhe kur shkon në parqe, kur shikon atë natyrën përreth, gjithçka domethënë ta pasionon, të duket si diçka e re. Domethënë është diçka që ti do me të vërtetë ta studiosh. Do ta gjesh një mënyrë se si ajo funksionon me të vërtetë. Ky është pasioni yt fillimisht. Tani më trego për projektin që pati dhe një medalje. Po, atëherë ky projekt ka të bëjë më së shumti se si aromrat ndikojnë në ne njerëzit. Pra tek disa nga problemet kryesore që ne kemi, siç është për shembull gjumi ose stresi që me sa dim ne është një problem botëror dhe mënyra të ndryshme, domethënë se si mund të përdorim aromat, aromaterapinë siç quhet ndryshe, në mënyrë domethënë që ne t'i kurojmë këto lloj simptoma që mund të na shkaktojnë. Okej, okay. Kështu që ti ke bërë një kërkim mbi aromat që mund të ndikojnë në sjelljen tonë edhe në gjërat që ne bëjmë në përditshmërinë tonë apo jo. Po. Si shkoi projekti? Nxjerr rezultatet të kënaqshme? Normalisht kur bën një projekt ti nxjerr disa hipoteza në fillim dhe është shumë e kënaqshme, domethënë kur shikon që në fund fare ato hipoteza dalin ashtu siç ti pretendove në fillim. Dhe kjo është pikërisht ajo që ndodhi. Ato gjëra që unë nxora në fund ishin të përputhshme me hipotezat. Si ndodhi ideja e fillimit? Pra realizimin e bëre patjetër, po si lindi ideja? Po, pak a shumë, do me thënë, jetojmë në një botë ku teknologjia është kudo. Dhe normalisht teknologjia në ka sjell edhe aromrat. Dhe duke parë se aromrat janë kudo bashkë me ne, shikon do me thënë se disa njerës ndryshojnë sjelljen. Disa njerës duke, ndo njerë duke dhe ma atraktiv kur mbaj një aromë, se zakonisht. E vërtet. Dhe normalisht këto gjërat të tërheshin, të thuaj, po pse kjo? Dhe normalisht kjo është dhe arsyeja pse unë e kam zgjedhur si temë, sepse më ka pëlqyer shumë. Më ka ndikuar vetë mua. Të ka ndikuar, ke pasur një gjë personale që të dha në fakt, po, e kam vënë re shumë herë, do me thënë që kur vea ndonjëherë për të dalë me misht, pra hidhja parfum, normalisht, çdo i ri, dhe kur kthehesha mund të kisha ndonjë studim për të bërë, dhe mund të thëja, po sa i lodhur që jam, por pas taj duke vënë re, do me thënë duke nuhartur atë aromën që ty të pëlqen, e dallon do me thënë që ajo historia që nuk e mëson do t'aq mirë, bëhet më e lehtë. Dhe kjo vlen për gjitha lëndës, si shkencore, si sociale, të bën më të hapur ndaj mënyrës se si ti mëson. Tani më trego pak si veprove me projektin tënd. Çfarë bëre fillimisht? More patjetër njerëz për ta testuar. Në fillim, domethënë, gjeta temën normalisht dhe kontaktova me shkollën në mënyrë që të më lejonte të përdorja ambientet e saj për të bërë eksperimentet. Normalisht është një projekt goxha i gjatë, mund të ketë zgjatur diku te 4 muaj për në mënyrë domethënë që të nxirja përfundimet, por me sa shoh domethënë besoj se ja ka vlejtur, përderisa edhe përfundimet janë shumë ndihmuese edhe për njerëzit, aromaterapia. Tërë, mund të filloj edhe me etapat. Okay. Po, etapa e parë, do me thëmë, përfshinte një si tip ankete që
Unë do me thënë kisha shkruar vetë, kisha bërë vetë, në mënyrë që të shikoja se këta student, do me thënë, qëfar pëlqejnë më shumë, qëfar le aromrash. Pra, pëlqejnë aromrat e leta, pëlqejnë aromrat e rënda, sepse normalisht jetë, janë të ndryshme. Pa tjetër. Pa. Dhe normalisht dola me dy konkluzione në fillim, që në mënyrë që kjo aromaterapia të funksionoj, duhet përmbushen disa kritere, si për shumbull, aroma që ti hedh, ti jetë një aromë që ty të pëlqen. Okay. Kjo është kryesorja, nëse kjo nuk përmbushet, atëherë të gjitha përfundimet e, që kam dhjerë unë nuk funksionojnë. Dhe normalisht nuk duhet kesh alergji nga këto aromra, sepse në fund fundit ka shumë njerëz. Por gjithsesi për pjesën tjetër këto janë shumë funksionale, unë i përdor edhe vetë. Etapa e dytë e kam provuar me disa njerëz për mënyrën se si ata flenë. Pra, duke përdorur aromën, duke bërë një ambient me aroma, një herë, do me thënë, kalkulon, pra, gjenë se sa kohë është dashur ati personi që të flërë gjumë normalisht, pra, mos tjeta shumë një acaruar, pra, mos ketë as një ndjenjë, duhet që të kujdesesh, do me thënë, që disa parametra të jenë gati. Cilat janë këta parametra? Po, do shkoj ati, temperatura, për shembull, është një parametër shumë i rëndësishëm, pasi kur është më e lartë, edhe tensioni gjakut rritet, edhe normalisht ndikojnë, janë si një zinxhirë të gjitha këto. Dhe po ashtu ndjenjat e njeriut, pra më duhej një ndjenjë neutrale që ta rria deri në një konkluzion për këtë. Normalisht un kam edhe këtu, domethënë. Po mund t'i shojmë. Pra janë të gjitha ato që kemi bërë, edhe si që po shikojmë këtu, mënyra se si ndikon në gjumë, pra njerë mund t'ishte 55 minuta për një person që t'azinte gjumi, pasi ka qenë në këta ambientin me aromra që ati pëlqejnë, mund t'ketë shkuar dhe në 24 minuta. Pra është reduktuar. Është një ndim shumë e madhe, së të mos për këta njerëzi që zgjohen shpejt, të kenë një gjysëmorë shumë shumë gjumë, nuk besoj se i bën keq njeriu, normalisht. Dhe këtë e kam provuar tek 10 veta dhe kam bërë dy herë në rast, do me thënë, se mund të kishtë në koincidencë, është normale, dhe që të eliminoja këto koincidencat. Pastaj, kemi një eksperiment tjetër që unë kam bërë me testet, do me thënë, për ne studentët kjo është shumë e rëndësishme. Atëhere, unë kam marrë dy fleta, dhe ato i kam vendosur aromat të ndryshme, për shumë njërë mund të kemë bërë me livando, tjetërin me vanilje, dhe u ajap të dyat studentve për ti mësuar. Pra, mund të ketë informacion, duhet jenë informacione që ata si kanë gjuar kur më parë. Për shumbull, viti lindjes mund të jetë 3200. Diçka që ata nuk e kanë gjuar kur më për para. Që mos të ndodhë, do me thënë që ata të kenë një memorje të stërvitur më parë. Dhe normalisht, e zëm se kam një CV, dhe kësaj unë do të aspërkas me aromën e vaniljes. Do të japë një fletë bosh, ku ata unë nuk kërkoj informacionin për këtë CV, për do të ahedhë me aromën që ata kishin të fleta tjetër, në mënyrë që të shikoj, a do t'ingatrojnë informacionet këta. Kjo është bërë tek diku tek 150 student të ndryshëm dhe rezultatet kanë qenë 89% të suksesshme. Do të thonë, kjo ishte rezultati që ata ingatrojnë informacionin në mënyrë tjetër. Ne në fakt kemi një insert për të kuptuar edhe projektin tonë, kështu që edhe teleshikuesit tanë ta kenë më të qartë. Ne do ta ndjekim dhe pas pak do rikthehemi në studio. Përshëndetje, unë jam Fedele Resulli në klasën e 11 dhe sot do të merremi me disa eksperimente që kam përgatitur në një projekt. Pra, pikë së pari, do të fillojmë me një aromë që dy studentët që kam për balë kam për të zjedhur dhe do t'i pyesim se si kjo loj aromë i bën ata të ndihet. Normalisht është një aromë që atyre u pëlqen dhe në këtë rast është kanela. Mund ma japësh pak dorën? Okej, shumë. Shumë, tani fërkoje pak. Nuhate dhe më thuaj se si të bën kjo aromë që të ndihesh? Faktikisht më relakson edhe mendoj që do ta përdorja një si një mënyrë shumë të mirë për të larguar stresin. Vërtet, okej. Tërë, unë ma japësh pak dorën? Vërtet. Shumë. Tërë, dhe ti, të njëtë një, fërkoje dhe më thuaj pak a shumë se si ndihesh. Qetësuese, e lezetshme, më sjell mendime të bukura. Tani, kemi për të bërë një eksperiment të dytë.
Këtu unë kam CV-n e dy personave të ndryshëm dhe këto CV unë kam për t'i lyer me dy aroma të ndryshme. Njërën kam për t'a lyer me aromë vanilje, si që po shikon këtu, dhe tjetërën kam për t'a lyer me një aromë lulleshtrydheje. Pastaj, këto fleta unë kam për t'ua dhënë dy nxënësve për para që t'i lexojnë dhe pastaj do t'u jap një fletë tjetër të bardhë që ata të plotësojnë me ato që kanë mësuar pra nga fletat më përpara, gjërat që kanë mësuar nga CV-ja. Dhe në këtë mënyrë do të dalin disa rezultate shumë interesante. Atëhere, unë kam për të dhënë studentëve një nga secila fletë aromatizuar, që ata të kenë mundësi ta lexojnë dhe pastaj në një fletë bardhë, unë kam për t'i pyetur për një nga këta dy persona për të shkruar informacionet që ata kanë përthitur. Si që shikojmë këtu, kemi një CV me informacione dhe unë e kam bërë këtë me një aromë vanilje. Tani, një prej studentëve, unë kam për të dhënë një fletë ku të kërkoj informacionet e fletës së CV-së që sapo tregova, por me një aromë tjetër që e kishin nga CV-ja tjetër. Në këtë mënyrë, unë dua të shikoj nëse këta student do t'i ngatrojnë informacionet nëpërmjet dy CV-ve dhe për të parë nëse aroma me të vërtet ndikon në mënyrën se si ata mësojnë ose përqendrohen. Fletat. Atëherë, me sa po shoh nga rezultatet e këtyre testeve, del që të dy studentët kanë pasur ngatrime midis dy kurrikulum vitajeve. Për shembull, tek pjesa e Geraldit, mund të shoh që është bërë gabim fakulteti ose titulli i kursit, datëlindja, gjëra të tilla. Dhe e njëjta gjë pak a shumë tek Leodora, për shembull rruga ose numri i telefonit. Patjetër është një gjë që tregon qartë se aroma ka një ndikim tek mënyra se si njeriu përqendrohet tek mënyra se si një njeri studion. Ky ishte eksperimenti në fakt, Fedele, do të na tregosh pak më shumë gjëra? Një koment më shumë. Për shembull, në një flet unë mund të kem shkruar informacion për një person që nuk ekziston fare. Këtë person, këtë fletën unë kam për ta lyer me një aromë. Po. Kjo do jetë për shembull një aromë, çfarë do, livanda për shembull. Dhe do marr edhe një flet tjetër dhe kjo po ashtu informacione që personi nuk duhet i ketë gjuar asnjëherë më përpara dhe luaj me një aromë tjetër. Okej. Po. Tani do të marrim këtë pjesën e parë, këtë CV-n e parë dhe do marrim një fletë bosh dhe do t'i kërkojmë studentit që të shkruaj informacionet që ai ka përthithur nga kjo CV. Por tani un do kërkoj informacionet e CV-së së dytë, por letrën do ta spërkas me aromën e CV-së së parë. Okay. Ose anasjellta, nuk ka ndonjë problem. Dhe dua të shikoj, a do t'i ngatrojnë ata informacionet midis dy fletëve që të shikojmë domethën aromrat, a kanë vërtet një efekt në përqendrimin e njerëzit, a ndikojnë domethën në memorien tonë? Dhe po, normalisht kishte një efekt shumë pozitiv. Kjo mund duket si diçka domethën, po pse duhet bësh ti një eksperiment që të ngatrosh njerëzit? Po përfundimi ishte këtu domethën. Pra kur ti mëson një mësim dhe atë mësimin e spërkat me një aromë, për shembull,
dhe kur ti shkon në klasë dhe pyetesh për shumë dhe ke vendosur po të njëjtën aromë, fillojnë gjërat edhe duken më të qarta, të kujtojnë më shumë gjëra. Ka më shumë kujdes. Për te kësaj, ke bërë eksperimentet e tjera, Fedile? Po, kam bërë edhe një eksperiment të fundit që kishte të bënte më shumë me presionin e gjakut. Atëherë, unë kam marrë dy persona të ndryshëm për këtë, një që vuante nga hipertensioni, pra tensioni lart i gjakut, dhe një që vuante nga hipotensioni, tensioni i ulët i gjakut, që janë të dyja shumë të rrezikshme për shëndetin tonë. Dhe normalisht i kam pyetur në fillim cilat janë aromrat që ju kanë pëlqyer më shumë dhe u kam vendosur një ambient, në një ambient aromën që ata dëshironin, që ishte një aromë lehtë por e dallueshme. Si shkoi? Një javë bëra pa aromë, që u mata tensionin e gjakut, dhe herën e dytë e bëra me aromë. Normalisht, pa aromë kishin atë tensionin e lartë normal, e pse ndiheshin neutral, dhe me thëmë pas një ndjenjë të specifikuar, por gjithsesi tensioni vuaj. Më tregu pak vështirësi që ke pasur për eksperimentin me aromat që nga tregove në fillim. Se patjetër nuk është e lehtë, të merresh me njerëzit është akoma më vështirë. Po, do të thënë duhet të mbash, do të thënë një sy tek të gjithë, duhet të kesh një plan gati për gjitha, sepse nuk mund të ecësh asnjëherë pa një plan dhe duhet të përgatisësh testet në mënyrë që të jenë të kontrolluar edhe nga persona të tjerë që kanë më shumë eksperiencë se ty në këtë fushë, sepse ndryshe ti mund të kesh bërë ndonjë gabim, është normale. Dhe po ashtu duhet të sigurosh vendin, personat që do kryesh eksperimenti, duhet të gjesh materialet, që janë gjitha punë që duhet i bësh vetë. Dhe këto ishin vështirësitë kryesore. Okej, ishin vështirësi organizative, më sa kuptova më shumë. Ndërkohë familja ka qenë një suport për ty, Fedele, si kur i tregon ti eksperimentet dhe idetë që ke, si e presin? Janë shumë suportiv, fatmirësisht, dhe normalisht ata i besojnë idetë e mia, dhe normalisht i përdorim edhe në shtëpi, pra aromrat, unë vetë i përdor, po të shikoj ata që bëjnë diçka të bazuar në punën time, normalisht më bën dhe mua të ndihem mirë në të njëjtën kohë. Po shoqëria? Po, normalisht u bë tek 150 studentë të ndryshëm dhe shumica më than po, ishte shumë funksionale, faleminderit. Dhe kur ishim për ta prezantuar projektin, shumë profesor më erdhën aty, që domethënë u pëlqeu shumë, domethënë më than do doja që ti ta vazhdoje këtë projekt akoma më shumë. Në fakt, këtë pyetje do të bëja, do ta vazhdosh këtë projekt dhe çfarë aspiron? Po, normalisht që unë dua ta vazhdoj këtë projekt, sepse është diçka interesante dhe normalisht unë kam marrë disa aspekte që unë mendova se mund ndikonte, por mund të jenë akoma më shumë, sepse kur futesh në një shkencë, ato detajet janë të pafundme. Dhe normalisht kapesh pas e cili detaj një pas një, mund gjesh gjëra shumë bukura, shumë të reja, inovative. Fedele, më tregu pak, vinë miq apo familjar të kërkojnë këshilla mbi aroma tani që din që je gati ekspert? Më pas, do e thënë, jo gjithmonë, po për shembull mund të pyesin, si që më pyeti njëherë mamaja ime, pra cilën aromë të mbaj, dhe më thënë që të më uli stresin, ajo aromë që ty të pëlqen, normalisht. Pra cila është ajo aromë që mua më bënë që të ndjem, si thonë, me më shumë vetëbesim në vete. Aroma që të pëlqen, gjithmonë ajo që të bën ty të ndjesh më mirë është aroma që të pëlqen, është e kriteri kryesor i këtij projekti. Kështu që i ke këshilla, shoh që do të pyesin akoma më shumë. Për faktorët e jashtëm nuk të pyeta, sa ndikojnë tek eksperimenti? Pak a shumë citova dhe më përpara, siç ishte temperatura, po ndjenjat, pak a shumë uria, janë gjitha faktorë që do ndikojnë tek personi në çdo mënyrë. Dhe po ashtu, domethënë, do ndikonin edhe tek projekti, kështu që jam përpjekur në çdo lloj mënyre që ti mbaj gjitha këto konstante. Pra duke bërë një anketë në fillim, pra si ndije, si je, ke ftohtë, ke ngrohtë. Kështu që janë të gjitha që ndikojnë. Po. Fedele, unë të falenderoj shumë që erdhe dhe prezantove projektin tënd, të urosh shumë suksese, të lumtë për iniciativën dhe shpresoj që ky projekt të shkojë sa më lart. Faleminderit. Të falenderoj. Ne do të kalojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.